Situata krijuar nga zjarret në territorin e qarkut të Lezhës është përmirësuar, sipas të dhënave zyrtare të emergjencave civile në prefekturën e këtij qarku, fal punës pa ndërprerje të zjarfikësve, ushtrisë dhe autoriteteve të tjera. Zjarri në malin e Baldrenit në Lezhë është izoluar plotësisht, po ashtu pas disa ditësh luftë me flakët, edhe në orosh të mirëditës është arritur të shuhet zjarri që kishte përfshirë masivin pyjor me pisha në këtë zonë. Gjatë pas ditës të së mërkurës u shfaq një tjetër vatër zjarri në masivin pyjor të fshatit Berzan në afërsitë të urës së Zogut. Flakët u përhapen me shpejtësi, por fal ndërhyrjes nga toka dhe ajri me helikopter u arritën të vihen në kontroll brenda pak orësh. Operacioni për shuarjen e zjarreve në Lezhë është drejtuar nga prefekti I qarkut Gjergj Prendi, ndërsa ende nuk ka një përllogaritje të plotë të dëmeve të shkaktuara nga flaket, që në pjesën më të madhe të rasteve kanë qenë të qëllimshme.